Jemi këto mene me mëstyrën e programit Shtypi ditës dhe ju nga ky moment deri në orën 9, jemi ditë e premte, data shënon 19 qershor për vitin 2026 edhe njërë gjithë ata që na ndjekin, ju uroj mirë mëngjes patjetër edhe një ditë të mbar. Do të shohim pasqyrën e Shtypit, më pas do të kemi kohë dhe të komunikojmë së bashku për temën e ditës e jo vetëm, po më së shumti çështjet e aktualitetit janë në vëmendje. Shohim gazetën Panorama, zhvillimi kryesor dhe zhvillimet kryesore të gati 20 ditëve të fundit kanë bëjnë me zvërnecin, protestën dhe elementet pra që kanë të bëjnë me këtë ngjarje. Para lajmërimi, protestuesit rrethojnë parlamentin dhe i bëjnë thirrje deputetëve. Koçeku e tregoi rrugën, bashkohuni edhe ju me ne. Qëndresa, me thirrje të forta kundër qeverisë dhe kërkesën për dorëheqjen e Edi Ramës, protestuesit rrethuan dje parlamentin. Teksa kryeministri votoi për amnistinë penale, protestuesit thirrën dorëhiqu, poshtë qeveria, dorëzoni mandatet. Ata bën thirrje që deputetët të ndjekin shembullin e Mariana Koçekut dhe të bashkohen protestës. Aktivisti Kola e cilësoi protestën si një paralajmërim dhe një test për klasën politike. Më tepër lexoni në faqen 2. Po mbron hajdutët nga burgu, ke vjedhur me ballukun, Shehaj Ramës, shqiptarët të duan burg. Përplasjen në seancën plenare mes kryeministrit dhe Shehajt shoqërohet edhe me foton që kemi në ekran, megjithëse është pak e vogël dhe nuk duket ndoshta fort mirë nga shtëpia apo ekrani i televizorit. Ne nuk tërhiqemi derisa Edi Rama të ikë. Mesazhet e forta në protest për llogaridhënie dhe thirrja për spakun. Pse nuk arrestohet balluku? Pra Parlamenti Evropian kërkon moratorium për zonat e mbrojtura. Malaj deklaron moment i artë, mblidhni 20.000 firma dhe impononi agjendën në kuvent. Në foto është protesta në Tiranë, një moment për nga protesta. Projekt ligji, taksa e pronës drejt 4 fishimit, skema e re që rëndon qytetarët. Të përndjekurit, lista e re përfituesve që marrin dëmshpërblimin, vijoj me për vjetori, koncert homazh për Luk Kaçajin, ikonën e operës shqiptare. Nga Parisin në burgjet komuniste, data 11 qershor 1945, dita që i ndryshoi jetën, dënimi me 30 vite burg i Filip Fishtës, në faqen 17 vjen ky material, pra është rubrika Histori dosier në gazetën Panorama. 2 janë opinionet e ditës, Gen Zburimi shkruan: problemi nuk janë flamingot, problemi është Edi Rama, ndërsa opinioni nga akademik profesor doktor Anastas Angjeli, ekspert ekonomie, ish ministri finansave, zoti Angjeli shkruan: SBA Iran nga lufta në paqe, dhe si do ndikojnë aspektin ekonomik, besoj është më shumë ideja e këtij shkrimi apo e këtij opinioni. E lëm pas gazetën Panorama, jemi sty gazetës Tema, vijojmë me të përditshmet që na kanë mbritur në redaksi edhe në versionin print. Mazhoranca, Partia Socialiste mbledh grupin parlamentar, çfarë pritet të ndodh? Në faqen 3 lexoni më tepër, ajo që ne dim edhe kolegët kanë raportuar, është se nesër për të shtunën, Pallatin e Brigadave, mos gaboj, ndoshta me nisje nga ora 10, ka një mbledhje të zgjeruar të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, siç është bërë dhe në të kaluarën. Taulant Balla sfidon Mariana Koçekun. Ta provoj nëse e merr dot mandatin pa grushtin dhe trëndafilin, pra le të themi pa logon e Partisë Socialiste. Përplasje para kuvendit, protestuesit rrethojnë deputetin e Partisë Socialiste Ardit Bido. Pascal Milo, e vërteta e unazës të nipit të Geringut, gruaja Omer Nishanit dhe gënjeshtra Enver Hoxhës. Në faqet 10-11 lexoni rubrikën Histori dosier, vjen nga historiani, ish politikani Pascal Milo. Ndryshimin policinë e shtetit emërohen shefa të rinj komisariatesh. Antena brenda familjes Muli sqarohet përse nuk botohet lista e Arubës. Kuvendi miraton me 84 vota pro amnistin penale, lirohen menjëherë 466 të burgosur. Mero Bazë shkruan: të kërkosh leje për të drejtat e tua kushtetuese. Nga Fatos Çoçoli keni mundësi të lexoni: ku vajti zvërneci për protestën, dhe Artan Fuga shkruan: skenarët e mundshëm të ndikimit protestave. 3 këto opinionet plota i lexoni në brendësi, eksaktësisht në faqet 8 dhe 9. Nga Tema, hidhemi menjëherë me gazetën Dita.
kjo e përditshme është e radhës dhe ne do të fokusohemi më konkretisht investigim, analizë, nyja e fshehur e dosjes Aruba. Pra, e kemi në ekran, do të shohim edhe me detaje, investigim dhe analizë, pra nyja e fshehur e dosjes Aruba. Të tjera detaje, sa i takon kryeartikullit, janë këto. Përgjimet belge, spanjolle dhe holandeze zbulojnë se një zyrtar i lartë afër Ramës ka udhëtuar drejt Ishullit Karajibeve për të ulur në të njëjtën tryezë me krerët e narkotrafikut. Sipas hetimit, përfaqësuesi i qeverisë në takim me mafian ka dhënë garanci zyrtare për lejet e kullave dhe lejet e resorteve në Bregdet. Në përgjime, shfaqet edhe epiteti i koduar i gjati. Për drejtësinë e re, kjo është prova e zjarrit. Në faqet 4 dhe 5, pra nyja e fshehur e dosjes Aruba, ishull në Karaibe, pra pak më sipër Venezuelës që po diskutohet shumë. Një skenar nëse lufta kundër drogës dhe pastrimit parave shkon mëtej. Pse varfëria ekstreme nga industria e ndërtimit e ushqyer për një dekadë nga parat informale të drogës dhe korrupsionit, kërcënon të çojë vendin drejt një kolapsi të ngjashëm me vitin 1997. Nga Sherif Bundo mund lexoni, atje ku rron shpirti i njerëzve të mirë, një udhëtim në hijen e maleve të jugut, midis maleve të Skraparit, zonës së Vidhkuqit të Korçës, Dangëllisë të Përmetit, Frashërit të famshëm dhe zonës malore të Leskovikut. Në brendësi, nga Fatos Tarifa, një dekalog për kryeministrin e vendit, nga Skënder Minxhozi, PD duart roket, ata që i sharrojnë degën, rubrika e shëndetit, nga rrobat tek dushi përpara gjumit, truket e thjeshta për t'i bërë ballë valës të nxehtit. E keni menduar vendosjen e klëfit të jastëkut në frigorifer brenda një qeseje përpara gjumit? Kjo është edhe pyetja. Në të realizonin faqen 20. Integrimi analizë, Shqipëria drejt Bashkimit Evropian, a është gati ekonomia? Rasti Edit Durham, shkolla e re, por nuk ka klasa mjaftueshëm. Fondet, nga shpenzimet dhe skenës të shpërblimet e vetës, 2 vendimet e kreut të RTS-s Eni Vasili. Buxheti i fondeve publike nën lup kontrata, 264 milion e festivalit dhe politika e bonuseve në radio-televizionin shqiptar. Protesta dhe gjua e kryeministrit, të japësh leksione morali me Aruban në sfond, duke ricikluar shantazhin e Saliut, ose unë, ose kaosi. Kryeministri po i thotë rinis në sheshe se janë në rrugën e Ferrit, por rruga e vërtet e Ferrit që po kriminalizon gjithë shoqërinë shqiptare, po shtrohet me parat e pistat të drogës, të cilat po gjejnë stre dhe po ambalazhohen pikërisht pas turizmit luksoz dhe statuseve të investitorëve strategjik. Këto ishin gjitha zhvillimet nga gazetën Dita, ai kryesori kishte të bënte me dosjen Aruba. Zhvendosemi në Telegraf në këto momente, është gazeta e radhës dhe si çdo të premte, si që jemi sot, kemi edhe suplementin Pena Shqiptare me zhvillimet letrare dhe kulturore. Por së pari, do të jemi me kryartikullin në gazetën Telegraf. Demokracia na solli lirinë e fjalës, por na mori në heshtje ushqimin, krahët e punës dhe tokën. Është një material special nga zoti Rifat Kullolli, pra edhe njërë, demokracia na solli lirinë e fjalës, por na mori në heshtje ushqimin, krahët e punës dhe tokën. Bujqësia shqiptare, historia e një dështimi të planifikuar dhe antikombëtare, u zhduk Pambuku, Panxhari, Orizi, Urofi, Tërfili dhe Silazhi, emra që sot tingëllojnë si fjalë të një gjuhë të vdekur. Kombinati i sheqerit u la të kalbet, fabrika e Orizit heshti, plerat kimike në Fier dhe në Laç u mbyllën së bashku me 12 institucione kërkimore shkencore. Bujqësia jo vetëm nuk u rilind, po u la në mëshirë të tregut, oligarkisë dhe propagandës, ndërsa blegtoria, që ishte zemra e ciklit bujqësor, u la në mëshirë të fatit deri në zhdukje. Në faqen 4 lexoni më tepër ky material special nga zoti Rifat Kullolli që ka të bëjë pra me bujqësinë, blegtorinë edhe bujqësinë po ashtu dhe në fakt ka të bëjë me ushqimin, me ato se çfarë konsumojmë.
dhe momentalisht kryeministri thotë që siguria ushqimore është ndoshta kushti më i vështirë që duhet të plotësojmë për Bashkimin Evropian. Kryeministri Rama, projekti në Zvërnes më i madh në turizëm në mbar Europën, anëtarësimi objektiv strategjik dhe i pandryshueshëm. Profesor Dr. Lush Sustaj shkruan, nuk duhet harrojmë kurrë faktin që dëmin më të madh në bujqësi e shkaktojnë pesticidet që futen kontraband. Dosja me ferat e Akshit, Daniel Shimës të Akshit i vodhën çantat me euro, skema me mbulimin e pastrimit parave në restorante. Zhvendosemi në një zhvillim interesant dhe kurioz për ata që janë të interesuar patjetër, që ka të bëjë me taksën e re të pronës, projekt ligji i ri, qeveria rikthen propozimin për dyfishim të taksës së shtëpive dhe 25% rritje për bizneset. Si do të bëhet llogaritja për çdo kategori dhe sipas numrit të banesave, qytetarët të njerëkës, oligarkët të nënës përjashtohen nga taksa, hotelet me 4 dhe 5 yje. Eurostat ushqimet në Shqipëri më të shtrenjta se mesatarja e Bashkimit Evropian. Një tjetër material apo një tjetër rubrik, gjykata apo Gestapo. Drejtësia e re shqiptare gradon ushtarët e KPA-s në apel. KLG-ja vulos pazarin me dyert të mbyllura. Ina Rama, Sokol Çomo dhe 3 ish anëtarët e tjerë të Kolegjit të Apelimit emërojnë gjyqtarin në apel. Ndërkohë, televizionet kërkojnë nga KLG-ja lejimin e kamerave në proceset gjyqësore. Dosja Aruba Balluku, hetimi SPAK zbërthen pastrimin e parave deri në Green Coast, përgjimet dhe vila me pishinë e Ballukut në Dhërmi. Berisha ka deklaruar Dumani fshe emrat e zyrtarëve të Arubës, po përgatitet aratisja e Ballukut. Speciale, nga Ëngjëll Musai, drejtori i gazetës Telegraf, operacioni top sekret nën toka në galerinë Gjakov Kukës. Kush ishte incidenti pa precedent i shfrytëzimit të nëntokës në kufirin Shqipëri Jugoslavi, pra në Kukës Gjakov, miniera që është mbajtur top sekret për kohën dhe si u zgjidh situata pas ndërhyrjes së Enverit dhe Titos. Mjeshtri i dosierëve dhe publicistikës, Kujtim Boriçi, ofron librin më të ri Botimi Telegraf për ngjarjen pa precedent të luftës së ftohtë me rrëfim ekskluziv të kolonel doktore Qerem Shakaj, Skënder Bega, estimatorës së parë, përgjegjës dhe analizues i palës shqiptare për incidentet kufitare, inxhinier dhe pedagog i njohur. Nga Vangjur Saro mund të lexoni pushteti përjetshëm baraz me prapambetje, Gëzim Zilja shkruan kanuni lek Dukagjinit mbi shitjen e tokës tek të huajt. Së fundmi, por jo për nga rëndësia patjetër, suplementi pena shqiptares që përmendëm. Laureta Petoshati shkruan Flamingot e trëndafilta, nga Virgjil Kule mund të lexoni thjesht Arti, Gëzim Tushi shkruan Sejdo Harka dhe shkrimtarët Mendje ndritur, nga Dritora Golli, Qetësia e bukur Ismail Kadare, e krehura Kozma Gjini, Gjergji Lala, një ylli i kinematografisë shqiptare, Luan Rama Vendi, Marsinoj Zengo, një gjoks ku të flej, Izet Shehu, Këti tempulli për kas, nga Rizat Çato, mund të lexoni Vajzat prej Eshke, Laureta Petoshati pra Flamingot e trëndafilta, nga Bledar Koçi, Roja i Qershive, Mimoza Gjoni Alishani, 2 djemtë e babait, poezi dhe tregime nga Ylli Meçe, Mimoza Osmani, Agim Bajrami, deri tek Petrit Beshiri dhe Vaso Papaj. Me suplementin pena shqiptare, lëm pas edhe Telegraf, për të vijuar me Panorama Sport, më pas me mediat online, por gjejmë dhe marrim zhvillimet sportive. Në fokus është edhe Kupa e Botës, por edhe çfarë ndodh me skuadrat shqiptare, kryesisht ato të kategorisë superiore, e që zhvillojnë merkato apo do të luajnë në Kupat e Europës. Fokusohemi më konkretisht me Panorama Sport në numrin e kësaj të premte për datën 19 qershor vitit 2026. Jemi sot, pra vllaznia me low cost, pra vllaznia me pak shpenzime, Bërsheni deklaron duhen përforcime. Vetëm 3 afrime zyrtare, kuqe blut me strategji të re dhe merkato pa emra të mëdhenj. Ishi pra Bërsheni deklaron sezon zhgënjyes, por s'duhet hedhur poshtë, presioni kthehet si bumerang. Kivu, nga rinovimi me Interin deri tek dhuratat, firmë deri në 2028, në bëhet fjalë për trajnerin e Interit që ka rinovuar. Mes fushori, Elbastani në sulm synon belgun Samuel Asoma.
lëvizjet, zyrtarizohet Manellari, Dinamo pret edhe sulmuesin. Mbrojtës Jedison Kola, i 11 që mbyll me Tiranën. Kampionët e Ignatia me luks zgjedhjesh dede përballë dilemave. Beqja surpriza e vlonjatëve, revolucion të flamurtari, Kërnaja emërohet trajner. Sulmuesit Broja, Daku dhe Shpendi presin sistemim të ri. E kalojmë në këto momente tek botrori, së fundmi, por jo për nga rëndësia. Çfarë mësuam nga raundi para, po nga ndeshjet e para në grupe? Messi ma gjepsi me 3 golshin, Ronaldo zhgënjeu botrorin. Në fotën janë pra Cristiano Ronaldo e Leo Messi. Zvicra qetëson gjakrat, fiton 4-1 me Bosnjë-Hercegovinën, siç e kemi ndjekur, paqe në Çeki, Afrikë e Jugut. Trajneri Tuhel i gëzohet anglisë rekordeve. Danilo, Brazili nuk ka pjekurin e kampionve. Drama e vistas së Kongos rrezikoi shikimin. Bota e ka me Cristianon, largohu me nder, po gabon. Pra nëse shohim shtypi i ditës, shtypi shkruar nga për shkak të orareve të Kupës të Botës, mund që të pasqyroj vetëm ndeshjet që mbyllen deri në orën 23 në mbrëmje apo në orën 24. Pjesa tjetër pra pasqyrohet një ditë më pas për shkak të orareve, kështu që ne çdo ditë jemi në orën 7 me botrori 2026 këtu në Report Televizion për të përcjell golat, përmbledhjen, rastet, gjithçka ndodh pra me sfidat e Kupës së Botës me shumë interes. Ato që janë luajtur pas mesnate apo në orët e para të mëngjesit të ditës së caktuar. Në këto momente i hedhim një sy mediave online, me shqiptare.com do t'jemi, për shfaqjen zyrtare në internet, dhe do të fokusohemi më konkretisht. Bëjmë një përditësim pra edhe të zhvillimeve, duke ndalur tek kryartikulli ose tek lajmi që është lajmi i parë momentalisht. Shqiptare.com, faqen zyrtare në internet, mund ta vizitoni në çdo moment edhe nga telefoni, pra nga smartphone-i tuaj dhe informoni mbi gjithçka, më besoni është mjaft e thjeshtë. Shohim zhvillimin kryesor momentalisht pra në shqiptarja.com. Në nënshkrimin e marrëveshjes me Iranin, Donald Trump ka deklaruar pushteti im s'ka kufi. Marrëveshja është një dorëzim i pakushtëzuar i Teheranit. Khamenei ka bërë me dije lideri amerikan firmosi nga dobësia. Pra kjo përplasja në deklarata, por le të themi paktën për ne këtu në Shqipëri nuk ka rëndësi kush humbi dhe kush fitoi. Rëndësia që pak a shumë mori fund edhe të ketë një stabilizim të çmimeve, të ndikojë në ekonomi, megjithatë tek çmimi i naftës, sepse më pas çmimi i naftës kishte derivate edhe tek rritja e çmimeve të tjera. Politik, organizatori i protestës Arben Kola, njëjtë si Berisha, kundër amnistisë, çon protestën tek kuvendi, incident me deputetin Ardit Bido, përplasje para stelisë Partisë Demokratike dhe mblidhen edhe tek kryeministria. Në fotën shohim në ekran është një moment nga protesta para kryeministrisë. Padia kundër Olz Dados, KLP-ja kërkoi mos legjitimimin e tij si paditës. Sot seanca e Erion Veliajt në administrative. Sot në orën 14, pra në orën 2, do të jetë përballje e radhës në gjykatën administrative për padinë e kryebashkiakut Tiranës Erion Veliaj, i cili kërkon anulimin e dekretit që e bëri Olz Dadon prokuror. Sipas zotit Veliaj dhe avokatit i tij Florent Dresa ka shkelje. Opinion nga Ertan Nati, revolucioni i flamingove dhe frika nga perëndimi. Këto ishin zhvillimet kryesore në shqiptare.com dhe kjo ishte pasqyria e shtypit për ditën e sotme. Pra, le të themi numri i kësaj të premte për datën 19 qershor, por pam edhe zhvillimet online të orëve dhe minutave të fundit. Jemi në studio, nisim edhe vjojmë komunikimin së bashku në këto momente, kemi minutën në dispozicion, do shohim pak edhe temën e ditës që kanë të bëjnë me çështje të aktualitetit, megjithëse pra në tërësi apo në përgjithësi po merremi edhe me Kupën e Botës, kampionatin botror me hapësira të dedikuara. Ditën e djeshme kishte kuvend, shpesh herë ndërprer për plasje, sfida për protestën më shumti pas dita apo në mbrëmjet e protestuesit shkuan te kuvendi. Lajm është që është miratuar amnistia penale, kështu që gjitha këto mund t'i diskutojmë komentojmë së bashku për te apo përveç edhe çështjeve të tjera patjetër. Mirëmëngjes, urdhëroni. Numrat e telefonit janë në ekran. Përshëndetje. Shëndet, Sandi, mirë dita. Mirë dita. Si të kam me shëndet së pari?
Po dëgjohesh fort mirë, problemi interneti edhe nga mokra. Edhe njerë, lutem se s'u dëgjove mirë, edhe njerë? Fort jemi bashkë me popullin. Jemi të fort bashkë me popullin. Po, sigurisht. Shumë mirë. Më thuaj. Do plasë më shumë Andi nëse me lejon, se ti e di që unë i ruaj rregullat etike në ato. Po? Për atë provokimin që bën deputeti Vlorës dje në mitingun e popullit në Tiranë. Ardit Bido. Nuk më kujtohet emri, po i di pseudonimin në shërbimin sekret grek, që e ka Bukalin, që do të thotë buto, ashtu bidoni. Si ishte Bukali, Po, që do të thotë bidoni, shërbimi sekret grek. po, sigurisht, ka vite që ai është thari Belinda Ballukut e këtyre agjentë grek. Ata janë agjentë grek, jo ne. Ne jemi ultranacionalistë shqiptarë. Pas kurrizit tim është gjaku i dëshmorëve, Andi. E shoh flamurin shqiptar që mban varur atje dhe që leshen po me stemën e Shqiponjës, kështu që tjetër. Po mundohen që të shuhen protestën, po kjo protest nuk shuhet, Andi. Po si duhet vijoj? Kështu e përditshme, apo duhet marrë një lloj drejtimi tjetër asia, si të duket, si duhet vijoj, si pas jush? Andi, mos e thënë zotit të dalim ne ultranacionalistët e Albin Kurtit, se po dolim ne pastaj jemi pak të zhurmshëm. Ju jeni pak të zhurmshëm, ha? Okej, pak diçka për ta mbyllur? Okej, pak edhe... Po na kënaq me ndeshjet bukura. Aha. Minj të fillon hidhen nga Ania, se Ania mori ujë dhe minj po hidhen e shikon vetë. Okej, faleminderit. Të përshëndes. Ditë mbarë, Andi. Ditë mbarë, përshëndes për telefonatën, ecim me njerë me një tjetër mendim dhe bisedë në studio. Përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Në 69, 60, 13, 629, do një pjesë e programit me zë dhe me figurë, si që i kemi dy telefonatët dhe tani. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po pse se fikson telefonin aty në një vend, edhe të rish edhe pak më mirë, apo është vap tani kështu, je lakurish fare. Aty mbaj, aty, mos e lviz. Po tani, na dole në program, del me zë dhe me figurë dhe vish një bluzët pak tënë. Po aty mbaja, mos e lëviz. Vetëm kokën. Vetëm kokën. Për në plazh. Okej, je në plazh, do dalësh në plazh. Okej. Do i të plazh tani. Mirë, hajde, vap është, më thuaj. Faleminderit që më dhe mundësi që të plasë. Po. Mbështes 100% protestën. Dhe të gjitha dhe ca persona tjerë në një kanal tjetër, që thoshin jo na bllokojnë. Zotria të kalojnë në një rrugë tjetër, ata kanë shumë drejt. Se mendojnë për fëmijët e tyre, mendojnë për niprit dhe mbesat e tyre, se ky shtet, me këta të dy, me Sali Berishën dhe Edi Ramën s'ka për të bërkur. Ata i kanë dhe të fuqi pushtetit të tyre, servilave të tyre që kanë atje kur bezgje... Lëvize pak telefonin që t'jesh në qëndër, jo vetëm... Okej, ja këtu, diku. Po. Okej, ja e bëj dhe këshu. Okej, aty ashtë tani, mos në tregon shumë. Dëgjo qika. Po. Ande, më palë për këtë, më palë se jam gati duke ikur. Okej. Po mirë, se edhe kjo tregon atë originalitetin, spontanitetin e bisedave tjere. Edhe kjo tregon atë, por që jemi në ekran, fakt, po tregon atë. Dhe se Sali Berisha që po mbështet protestat... Po, për ta mbyllur, se tani ne i ke fare, po. Profesor atje që vrau 4 veta kanë njerëz papashëm, sepse u fillu që në 92-shin... Çfarë duhet të bëjnë? Të lutem, çfarë duhet të bëjnë? Të vazhdojnë kështu për ditë edhe siç është, apo të bëjnë një lloj, ku diun, veprimi tjetër, organizimi tjetër, a partia, qysha teka? Nuk është e dhunshme, është një protestë qytetare, njerëz të kulturuar, dhe këta zotrinj që ngrihen atje, kërkon kryeministri tani, hajde të bisedojmë. Jo, kërkesat janë qarta. Ne jemi në kundërshtim të bëhen disa resorte elitare në Shqipëri, nuk kemi kundërshtim, po duhet të gjenë zonat, mos pësojnë si pësoj aeroporti Vlorës.
aeroport më falë. Dhe aeroporti Vlorës që mos kishte këto probleme, se këta ose duan të kenë anashi, ose të bëni kompani kontraktore. Ja e pasaj ajo zgjedh kompanitë e tjera për të ndërtuar. U bënë rrugët në 10 km ose 10 km, këta i japin kompanisë që 10 vjetë garanci, japin 135 milion. Japin 135 milion. Jo, merë kontraktorin dhe jo si e i që u bënë tunelin e... Ku je në plazh? Ku je në plazh? Ku do vesh? Në Darzez do vete. Atje ku kanë marrë tokat këta deputetët. Kanë marrë tokat deputetët. Që do bëj ai... Damirmania do bëjë resort elitar atje. Po bësh gati të protestosh edhe aty, plazh dhe protest. E fundit fare, të lutem. Po do vija dhe do flisja atje. Ka eksperjenca bota, kanë eksperiencë ka polomin shok në Shtetet e Bashkuara. Mirë. Të falenderoj, të përshëndes. Të falenderoj. Dhe 1 minutë. Jo, të lutem. Okej, fjali e fundit, të lutem. Fjali e fundit është kështu. Të marrin si ndërtohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kontraktori, ai që ndërton pallatin si Dhëndri Sali Berishës, ti fuci ato milionat në bank, ti fuci lekët në bank, mos ta shesin nga themelit, këtë tuk Saliu, që ta ushitën që nga edhe të ketë inspektor dhe arkitekt shqiptar. Jo i bëjmë këta, i bëjmë në institutë të tjerë, sidomos të tendrat shtetëror, dhe i japin lekët dhe i ndajnë me arkitektet. Ne kemi arkitekt shumë të mirë, kemi një doktora shumë të mirë, prandaj këta të ketë tuk. Shtetis duhet bëj asnjë koncepcion. Faleminderit se të doli dielli, do të djegi shumë dielli pastaj. Ik në plazh. Faleminderit, përshëndes për telefonatën, pak me batut, zotëria në fakt ishte vap të mërëtruar të larta për izvërtetës, edhe mua më pëlqen shumë kjo spontaniteti dhe përditshmëria, se në fund të fundit tillë jemi. U nisa për të shkuar në plazh, po doja telefonoj të jepë mendimin tim, e kështu ndodhi edhe me zotërinë. Ku ka më mirë se të jemi kështu spontan edhe në përditshmërinë e gjithë secilit. Fundit, kjo është përditshmëria e gjithë secilit prej nesh. Kemi në arkivën tonë, jemi me rubrikën e ishte njërë dhe kemi në arkivën tonë gazetën shqiptare, sajda konë pra vitit 1996, fokusit e çështje kryesore kishte të bënde në fakt me periudhën post zgjedhjeve apo post asaj masakre zgjedhore të 26 majt edhe me zgjedhjet që ishin bërë edhe me 2 raunde tjera, 3 raunde në total. Kështu që shohim çfarë shkruante gazeta shqiptare në numrin e së mërkurës për datën 19 qershor të vitit 1996. E kemi në ekran dhe do të shohim me detaje. Ndryshime drastike në qeveri. Tritan Shehu shpjegon procedurat që do të ndjek tani partia e tij. Parlamenti mblidhet në fillim të korrigut. Shohim edhe të tjera detaje, duke fokusuar te Partia Demokratike lë prapa zgjedhjet, tani e ka mendjen tek ndërtimi i qeverisë. Për disa ditësh në shtabin politik të partisë po përvijojnë skemat që do të çojnë gradualisht në krijimin e qeverisë së re. Këshilli Kombëtar i partisë do të përcaktojë për drejtimet politike të PD-s, si dhe do të propozojë konkretisht emrat që nesër mund të ulen në poltronat e kryeministrisë. Do të ketë ndryshime drastike në kabinetin e ri qeveritar, bën me dije Tritan Shehu, pra që ishte ai drejtuesi kryesor i Partisë Demokratike në moment kur Sali Berisha në atë periudhë pra ishte edhe president i Republikës. Rikthehemi në studio për të le të themi rifreskuar pak edhe pajisjen dhe për të rikthyer edhe një herë e shumë shkurtimisht me gazetën shqiptare. Zgjedhjet cilat opozita asaj kohe i kundërshtoi fuqishëm edhe madje u dhunua dhe zgjedhje që kishin shkuar deri tek raundi i 3. Lopët e sëmura qeveria në sulm kundër aftës epizotike, edhe ky është një tjetër zhvillim. Partit e mundura, pra ato parti që humbën zgjedhjet, komentojnë kuvendin e ri, veç se një tuf monistësh. Selfo Rëfen, ministrin Ermeni, ka kërkuar të qetësohet
po ashtu pra në fakt ka përkuar e njëjta periudhë si tani, jo me kampionat botror, por me kampionat evropian. Euro 96 britanikët shënojnë 4 herë, Anglia nis të friksoj, shembet Hollanda e madhe, feste madhe në Wembley. Këto ishin zhvillimet kryesore, pra zgjedhjet që kishte ftuar Partia Demokratike, edhe masivisht megjithëse me manipulime dhe duke dhunuar opozitën, dhe këta të fundit në raundet pasardhës që kishin bojkotuar, por Tritan Shehu, si drejtuesi kryesor i PD-s, bënte me dije se do të kishte ndryshime drastike në qeveri, nga ajo qeveri që kishte qenë nga viti 92 deri në vitin 96. Kjo ishte rubrika Na ishte një herë.